Me emër të kolegjit universitar Bedër, në këto momente delikate, po ju drejtohem maturantëve që sa po mbyllën kursin e shkollës së mesme dhe që ndodhen përpara zgjedhjeve tepër të rëndësishme. Zgjedhje që lidhen me jetën e tyre, zgjedhje që kanë të bëjnë me thellimin në dije të caktuara, duke u futur gradualisht në rrugën e jetës. Do desha t'ju sugjeroja që të mos keni më dyshje për të bërë zgjedhje drejt kolegjit universitar Bedër në të gjitha degët që ofron. Kolegji Bedër jo vetëm që ka një staf të përgatitur me tituj të mbrojtur edhe në universitete perëndimore, por në një kohë kaq të shkurtër, studentët që kanë mbaruar kolegjin Bedër janë tërhequr nga tregu i punës dhe madje shumë prej tyre punojnë edhe në institucione të Bashkimit Evropian dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj, duke patur parasysh këto faktor dhe duke u njohur me degët që ofron Kolegji Universitar Bedër, mos mendoni dy herë në zgjedhjen tuaj, sepse kjo zgjedhje do t'ju hapi perspektiva jo vetëm në fushën e dijes, jo vetëm në fushën e specializimeve të ngushta, por edhe do ju ofroj juve mundësi, punësimi dhe lidhje të fuqishme ndërkombëtare si rezultat edhe i programeve dhe i marrëveshjeve me cilat e shpërfshirë Universiteti Bedër, ku këtu përfshihen jo vetëm programet e Bashkimit Evropian, si që janë Erasmus dhe të tjera, por edhe marrëveshje të veçanta që Universiteti Bedër ka me universitete italiane, me universitetet europiane, me universitete amerikane, por edhe me universitete të botës lindore. Prandaj, duke patur parasysh këto faktor, unë do t'ju bëja thirrje që zgjedhja juaj të jetë drejt Kolegjit Universitar Bedër. Ju mirë presim.